الحمد لله الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثيل له ونشهد أن سيدنا محمدًا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا فصلوات الله وسلامه على هذا النبي الداعي إلى الحق وإلى سبيل الرشاد وعلى آله وأصحابه الذين هداهم الله فبهداهم نقتدي إلى يوم الدين خصوصا منهم على أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون أما بعد يقول الله عز وجل بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي I falenderohemi dhe madhnoj vetëm Allahun Gjellë Gjellalehu, i cili është e krijuesi i të gjitha botnave dhe furnizuesi i tyre me të mirat pafushme. Kurse salavatet dhe selamet tona gjithmonë janë për Hazreti Muhammed Mustafa'n sallallahu ta'ala aleyhi wasallam, familjen, sahabët dhe për çdo një njeri të faqet tokës që ndjek rrugën e tina. E lusim Allah në gjallashonu hu që lutjet tonë dhe ibadetjet tonë në këtë ditë të bekume dhe përherë ka bullë dhe makbullë të najbanë. Me 24 të këti mujë të gjumane e arshme të ndreshëm dhazën dhe motra është dita e pare mujë të Ramazani të këti viti, kurse me 23 të 4 të ajinte Në mramje do tjetë teravija e parë dhe në të njëtën në do tjetë syfyri i parë i këti Ramazani. Përsa i përket namazit të teravijës, si vjetë nëse lirohemi nga izolimi aktual, a i do të falë si gjithmonë kush ka mundësi në gjami. Për nëse vazhdojnë këti izolim, atëherë me kopi u të regojmë të pregaditeni për priteni këti mujtë të bekuam dhe të pregaditeni namazin e teravijës se cili me adije kje ka zbashku me antarët tjerë të familjes ta falë në shtëpi. Allahu Gjeleshonu hu në edin aftësin tonë për të falë këtë namaz edhe nuk li pa tepër se sa dim dhe mundemi. Andaj, mos u frikni edhe mirësht të mos bëhemi dëmbela në krymen e detyrave tonë të shenjta fetare, sepse çdo dëmbëllëk në krymën e tyre, i këtyre detyrave, një ditë mund shumë shtrejt në kushton. Obligimi i agjerimit është obligim absolutikisht individual dhe personal, fardi ajn, i cili e përfshin çdo një person besimtar të fesë islame, në moshë të pjekur, i cili nuk ka pengesa shëndetësore dhe nuk është ndonjë udhtim ku agjerimi e mundon, më tepër se sa njeriu mundet. Pa marrë parasysh xhamiat a janë të hapura apo të mbyllura. Me siguri çdo kush prej nesh kur e fillon muajin e Ramazanit pa teravih, pa xhamaz në xhami, do të ndjen dhimbje në veti. Mirpo, kur shëndeti dhe jeta e njerëzve është në pyetje, fjala jonë thot ruheni dhe falnu e lutnu në ato kushte që gjendeni. Ne besimtarët islam në fund të çdo muaji të Ramazanit Allahu Gjellëshonu e lusim që ta e pranon agjerimin dhe të ne mundëson të arrim edhe shumë Ramazane tjera të arshëm. Këtë dua e bëjmë
E bën çdo kush prej nesh sepse ka bindje të fortë se ti muj, ose dhuntia madhe, me mucize të shumta dhe të posaqme, duke filluar prej mucize së Kuranit që li filloj të zbret para afër 1500 vjet, e duke vazhdoj mucize tjera gjatë historisë deri sot e tutje deri ditën e kiametit. Këtë muaj të ndreshëm vllazër dhe motra, si vjet jemi duke e pritën në kushtet të pashembullta të historisë së agjërimit. Frigat janë paluar një mbi tjetrën, njërit friga nga infektimi, tani plot friga tjera nga smundja, nga humbja e vendit punës, friga për ekzistencë, friga për mirëmbajtjen e familjes dhe mbi të gjitha friga nga vdekja. Pas frigave të shumta në mendjet tona qarkullojnë mendimet dhe dyshimet të ndryshme, sepse për fatonin ne qëndrojmë momentalisht para një armërie totalisht të panjohur. Bile gati të gjithë një zonit i bëjmë këto pyetje. Si erdhi deri ke përhapje këti virusi vdekjeprus me këta përmasa të pafundshme? Sa të zgjatë kjo gjendje e papërshkrueshme dhe çka do të bëhet pas kësaj gjendje? Kështu, sot të gjithë njerëzit me këto pyetje janë tepër të ndarkuar. Mirë po, kur vjen muaj Ramazani, me të vjen edhe urdhri për agjërim, pa marë parasysh ku jemi dhe çfarë halle gjendemi, i cili të gjithëve na obligon prej syfyrit e deri në iftar njësoj, të gjithë së bashku, pa haja dhe pije ditën të kalojmë. Rezultati këti bashkimi me agjërim o shumë pozitiv, agjëruesit në mezvetin dihen të afërt dhe fitojnë fuqi të madhe dhe shpresë konkrete se, sikur që pas agjërimit të një ditë të plot, vjen iftari, ashtu edhe pas çdo një vështërsie vjen lehtësimi. Në surën e Nishirah, në ajetet e 5 dhe 6, Allahu Gjeleshanu këtë të vërtet shumë bindshëm e paraqet dhe thot e pa dyshim, pas vështërsis është lehtësimi. Me të vërtet, pas vështërsis vjen lehtësimi. Ulemaja thojnë se ky pohimi Allahu Gjeleshanu përsëritet dyherë me qëllim që dëgjuasit apo lexuasit e këtyre ajeteve të jenë të bindur dhe asesi mos dyshojnë se pas vështërsisë vjen lehtësimi. Sot është mirë, mos harrojmë Allahu Gjeleshanuhu t'i falenderohemi që jemi shëndoshe mirë dhe që kemi arritën këtë muaj të madhështor. Kurse ata që si vjetë nuk kanë mri këtë muaj të bekuar, e lusim Allahu Gjeleshanuhu t'i mëshiron dhe me gjenë t'i fit dhe o t'i shproblem. Më të tje, nuk e marë për asyj se muaj Ramazanit është muaj i shumë i badeteve, shumë punve që i lip feja e që janë të dobishëm për të gjithë njerëzit, a i duhet të shfizohet deri në pikën e fundit. Pra të gjithave njëherë të fitojmë të mirat e shumë të trupore dhe shpirtërore të agjërimit, mandej të mirat e namazeve së bashku me të ravi namazit dhe na file tjera. Mandej të fitojmë të mirat e leximit të Kur'anit azimushan, dhe të mirat e teubeve, istikfareve, tesbihve, salavateve, duajeve, të mirat e natës së kadrit, dhe të mirat e sadakajeve dhe zekateve të rregullta, të cilët gjithmonë ne besimtarët islamit këtë muaj të bekuam i kryna. Pra, me agjërim dhe ibadet të tjera, në këtë muaj të bekuam Allahu Gjeleshanu u thot, la'allekum të tekur, keni mundësi të arrini dhe vëshmërin, një prej gradeve më të natë të besimit. Para se e përfundohë këtë hutbe të sotit, duhet të përsëris apelin e javës e kalume, i cili ka të bëje me nxendjen financiare të rënd të xhamive të Shurës dhe së Hamburgut, dhe se aksioni i ndihmave të atyre xhamive vazhdon dhe ka të vazhdon deri sa me izën e Allahu Gjeleshanuhu të dilet nga këtë gjendje kritike e tashme. Si imam shqiptar në diaspor, brenda tjerave që 35 vjet e kusur kam arrit të njoftohem edhe me gjendjet financiare të xhamive në tokët tona shqiptare dhe jashtë atyre, dhe jam i bindur se sot edhe xhamiat bashkitë apo qendrat tona islame shqiptare, kudo që janë, të jenë të ketë të njëjtin problem të kenë. Andaj, në këtë moment, e ndi vetin të obliguam që në këtë rast, këtë saj hyrbe të kësaj gjumaje, ku
kur apeloi për ndihmën e xhamive të shurës në Hamburg, të apeloi edhe këtë gjithë vllazërit tuaj shqiptar të besimit islam, jo vetëm në Hamburg e Gjermani, por çdo ku në botë, që asesi mos të harrojnë çështjen e besimit dhe organizimit të jetës fetare islame dhe atë ta kuptojnë si nevojë jetë dhe shpirti në këtë botë dhe në botën tjetër. Nuk është mirë të besohet vetëm kur të lajmërohen do një rrezik apo do një kësnim tjetër i jetës sonë, sepse lajmërimi i besimit në ato raste shpeshherë mund të jetë vonë. Pra apeloj që çdo një besimtar islam shqiptar të interesohet për xhamin e vendit ku jeton dhe moralisht dhe materialisht atë ta ndihmon. Nëse pohojmë të dashur vëllezër dhe motra se jemi musliman dhe si i takojmë fesë islame, atëherë prej nesh kërkohet asaj të përmbahemi dhe praktikisht rregullat e saj të zbatojmë dhe në fund edhe një herë moralisht dhe materialisht gjithmonë të dalim Zot. Për herë, ama bashkë për herë ta mbështesim dhe me tëra fuqia tona të japim krah. Për hajnë në qoftë mujë Ramazanit të bekuam, duke e lutë Allahun Gjëleshonuhu të na jepë shëndet, të na i pranoni badite dhe lutët tona të hajnit, e të naruan dhe zdo një keqe dhe e ligë në këtë botë dhe botën tjetër. Amin.